Përshëndetje nga ana ime, në emrin tim të grupit të Bonçës, të grupit të Tepelenës. Thank you.
ndërë shumë, në Saran kam marrë prej kosh, që më rinin dikur, por për të gjova zërën e pipirin, edhe këntarin e famshëm, Gjoliku, qëfar kujtoj, 78-ën, kur këtu, dhe i gjitha në samë i mirdita, unë arru në shpimin e farë në Gjirokasër, unë besoj se gjithë Shqipëria këndoj atëherë në njësë akorin e famshëm. Gjithë Shqiptarët në njësë akorin. E arë të gjokë pesin, i cili nuk jetë të më... Që së bashku me lehterin e jugut, kjo një simbioz për njërë zakonqën të fjallës së shkruar dhe fjallës së kënduar Shqipët. Natërështë ka mund këndojnë këngë pa fund patriotike, ashtu si dhe lirike, por që qështë topullu e rahu teli pali le dësut për i dris se ferin, janë ato këngë që bashkuon shqitarin ka shpatë. Kështu që sot qytelia bashkohet me këto perla të zërit bimbirit, janë perla. Do nuk besoj se ka pasurin më të madhe Shqipëria, se sa ka pikrisht këngë në jugut, polifonin e jashtë zakonshme, këngë të veriut, qithelin, thyllin, bilbilin, gjamët, bajet, gjithka tjetër, këngë të kapelo, lahutën e tjerë. Do në besoj që ju keni dhën një kontribut të jashtë zakonshme, dhe falë dhe bashkëpunimin që patëm në Itali në Kalabri me Art Bresh, ishte edhe kjo bashkëpunimi sotëm, dhe ne dhe vazhdojmë, unë ju premtoj që do të sinim ansamblë e plot të ansamblë Mirdita këtu. I cili është vlerësuar nga presidentin me titullin e lartë Mjeshtër i Madh. Njëkohësisht kemi një obligim tjetër, se kemi shumë mirditorë që kanë zbritur tek poshtë nga Saranda. Falenderoj shumë falenderoj.
me të ndërtropitje dhe të nduara nga ju. Si djelë si gocija, se në zemë jak shqiptar, e kur ma në kim nëj pora, ferën të e kam gësja mora, e kur ma në kim nëj pora, ferën të e kam gësja mora, gjama të një vija vija, e Kosova, resti zemër qipte dhia, o sa e madhe, o e Shqipria. Ani mani kushka dani, me dhe rohën e nërë javan, o e njështë kjepin, për kohë e bore të njerin, kush në bani e resi, e me dhe një ka në ty, Por ashtë një nga mare, e ti kërkon të një.